E përkujtot thot kur bashortja Imrani, tham pra nga familjet e nderume që ka pa bota që i ka përzjedh Zoti, familja Imranit. Kur bashortja, pse u përzjedh, shikoj sa interesant është. Kur ajo i tha Zotit ti e pa që Zoti me mirësinë e ti i kishte mundsua saj që ti ishte shtatzën. Kur e ndjeu se ishte shtatzën, foli me Imranin dhe ranë dakord. Ishte i tradit atëherë që fëmijën që do t'i dhuronte i madhi Zot, do t'ja kushtonte atij. Çfarë do thotë t'ja kushtonte atij? Do ta çonte në xhami pranë kult që u adhuronte Zoti dhe do ta lënte aty. Ti ishte një adhurus i madh, t'u bonte dietar i madh dhe t'u përkushtonte rrugës së besimit islam. Kjo ishte ideja. Dhe kush e bonte këtë ishte nga familjet e zgjedhura. Sot një nga dhuratat më të mëdha është fëmia, robi e don për vetë. Ajo tha gjigandja e madhe, bashortja Imran, rabinin në dhërtu, leke ma fi batnin muharrara, këte që kam në bargun tim, tha, si qa femre, tha unë e kushtoj për ty, do ta lejt a dhuroj ty, të marit i turin tënde. Duke me ndu, se nga që do ta qonte në kult, do t'i ishte atje, do t'i ipte Zotit djalë. Edhe kishte këtë njetë madhë. Zotit Gjeleshanu erdi dita i dha fmi, kure pan ishte vajzë. Dhe kjo u çudit dhe tha rabbi inni wada'tuha untha. Tha Zoti im i dashur, un kam lind vajzë. E kujt pja thoshte? Atij të madhit që përkujdeset në barkun e nënës që ti ti jesh ky që je sot. Kujt pja thu? Prandaj vjen ajeti i Kuranit, wallahu alamu bima wada't. Thot Zoti është i qartë për atë që të ka dhënë ty. Leksioni për bashortën e Imranit ishte se po krijoi ideja që në xhami mund të shkojë vetëm ai që është mashkull dhe vetëm ai mund të adhurojë dhe diturisë. Zoti dëshmë dhon një leksion të madh në atë kohë dhe për neve sot që femra ka mundësi të bëhet një adhuruese e madhe, një dishme e madhe, një sinqertë e madhe, një moralshme e madhe. Mund të bëhet i krijesë me peshë të madhe që Zoti gjithësisë dhe për këtë rast specifike. Tha wallahu alamu bima wadat. Zoti e din mirë atë që të dhuroj ty. Dhe ta ka pranum që ofë se ti e kishe njetin e sinqert, ta ka pranu ty që ajo të përkushtohet rrugës time. Kush ishte kjo vemër? Ka thonë profeti a.s. I pa thot historia botërore, deri sa të bëhet kiameti, nga Ademi deri sa të bëhet kiameti, i pa thot historia që u përcaktun botërore 4 femra që i te kalun gjithë femrat e tjera. Khatijja, Fatimja, dhe dy tjerat janë Merjemja e ndershme dhe Asja bashortja e diktatorit më të madhë që i pa historia botërore faraonit. Këtot katër të i kalun gjithë femrat e botës. Katër femrat më të larta në xhenet do të jenë këtot katërta. Kjo që po vlasim ne, se si lindi Merjemja e ndershme, adhurusja e madhe, e moralshmja e madhe, shembulli i madh kuranor për gjithë femrat që ka botë ato që dëshirojnë të jenë në fenë sinqerë dhe të moralshme. Sa interesante është kur bëhesh prind. Unë s'po them sot që femrat në Islam thonë që këtë që kam do ta lej gjithkohë xhamisë, kjo traditë nuk është më. Por prindi duhet ketë aq përgjegjësi, si i than atij. Por e bore shpejt i than fëmin, nuk e kishe njet. Lejnë e tha se atë natë që u ngjis kjo punë, tha kisha pirë çik shumë. Mund shkoj deri këtu, shikoj për çfarë vlet Kurani, aq përgjegjshmëri ka. Sot ka që se kisha njet, po atë ditë nuk isha i vetëdijshëm se kisha pirë shumë. E te prova i çik dhe jo çfarë ndodh? Jo se ky fëmijë, se fëmia është i pavajshëm, po ideja është përgjegjësia prindërore. Ky mund dali shumë i dijshëm, shumë i mirë. Por ajo që kërkohet realisht nuk është kërasia. Ajo që kërkohet është kë ndërgjegjshmëria dhe vetdija prindërore. Këto dy prindër, Imrani që përmendet nga familjet që i përzjodhi Zoti dhe bashortja e tij, ishin përgjegjshëm për dhuratën e madhe hyjnore. Çfarë është fëmia? Dhuratë, mrekulli hyjnore e jashtëzakonshme. Pa sakrificë. Kuptimin është dhurata që madhe sa çdo sakrificë nuk mund vlerësohet. Dhe e dyta është amanet. Unë vjen shumë keq kur i shoh këto adoleshentët. Shef adoleshent përqafohen me njëri tjetrin në rrugë. Them me menjen time ku është nëna, ku është babai. Ata janë të vegjël, ata s'kuptojnë asgjë çfarë po bëjnë. Në publik përqafohen, afrohen. Keni parë gjithë se janë rrugëve. Shefi vajz 14, 15, 16, 17 flet më keq se ideal. Me fjalë nga më të çuditshmet që mund t'i dëgjosh, që si zem fjalori, që ne kemi gjithë jetën tonë që si përmendim, të vjen keq. Kur mendon se çfarë kërkon Islami dhe çfarë vetdije duhet të ketë prindi dhe e lën vajzën ku është prindi dhe si zgjen me sjell në shkollë, me marr nga shkolla, me kontrollu, me pa ku është, mos më e lën të plotësojnë të tjerat pasionet e tyre. Pra ka humb ky bosht.
Dhe këtë kërkon Kurani famlar, rabinin në dhër tu leke mafi batni muharrëra, Zot ta kom përkushtu ty gjithë, ne s'po themi këtë, po të paktën arsimoje, po të paktën edukoje, po të paktën mbroje, po të paktën rruje nga veset, kultivoj virtytin, nxirre një jetë krenar, bëje të dobishëm për veten e ti, bëje të dobishëm për familjen, bëje të dobishëm për shoqërinë, bëje që të kënaqet syri kur të shikosh fëmin tënd, mos e lëm botën e veseve në botën e shkatrimit, është gjinaf i madh, është i krijesë e Zotit, ajo është e pafajshme kur rritet. Në adolescencë kupton pak. Atëherë janë amaneti prindit që ta ruajnë këtë kohë dhe e ka dhurat vëshme gjatë gjithë jetës. Për këtë arsye Zoti Xhelleshanu i tha, ta ka pranuar Merjeme Zoti jot, ta kam pranuar këtë dhurat që ti e le për të madhuruar mu. Dhe kush u bë Merjemja? Merjemja e kishte dashuri të madhe për Zotin. Kush u bë Merjemja në fakt me këtë amanet prindror? Adhuruese e madhe e Zotit. E sinqert u përcaktuar në Kur'an. Kush ishte në fakt Merjemja? Merjemja ka sure aq me fam, po ti shikosh katër ungjit të Biblës nuk ka ungjilli sipas Marias apo Merjemës. Kurani ka sure sipas Merjemës, femër e lartë, njeriu si gjithë njerëzit e tjerë. S'kishte cilësi hyjnore, pa ajo ishte i femër e devotshme. Kush u bë Merjemja? Morali i saj shkëlqente. Mendimi i saj, shpirti i saj, zemra e saj ishin të lidhur me Zotin. Kur i erdhi Xhebrail Emini, tregon në Kur'an episodet saj, dhe deshta përgëzoi për Isan, ajo ishte e pamartuar. Dhe i tha Zotit, përgëzon ty me një djalë. Ku i shkoi mendja në çast? Kur i erdhi ishte duke adhuruar Zotin dhe ndjeu mbas tij që ishte, erdhi në formën njerëzore Xhebrail Emini, që i ka 600 krah dhe me një nga ato mban gjithë universin. Por këtu i erdhi në formë njerëzore dhe kjo u trem, ishte vetëm. Ku i shkoi mendja ke Zoti i madh? Qalet inni a'udhu bika a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Sa e pa i mashkull vetëm ishte, tha un i mbështet e kishte shpirtin të lidh me Zotin, mendjen të lidh me Zotin. Direkt i tha, un të këshilloj ty në emrin e atij Zotit nëse e ke frikë. Xhebrail Emini ishte gjigant i madh i engjëve që e njeh Zotin shumë mirë. Tha o Merjeme, un jam i dërguar i Zotit tën, se u trem ti thoshte, ti thosh Xhebrail Eminit ki frikë Zotin. Kush e ka më shumë? U trem. Dhe i tha, unë jam i dërguar Zotit, i Zotit tënë për të përgëzuar me një djalë. Ku ishte vetdia e Merjemës? E në jeku në ligulam, unë olem jemëses një beqërun, olem e ku bëgia. Tha, ti për përgëzon mu me një djalë? Tha, po, tha, ku të kemë unë djalë kërës jam e martuar? Kur s'kam qenë e pamoralqme? Shikoje, vetdien e kësaj femret madhe që u rritë, që u eduku, që e mori diturin hynore, që e mori moralin e mrekullushëm islam që kërkohet. E para i tha, nëse ke frikë Zotit, vetdia e saj ishte e lidhme me të plot fuqishmin. E dyta i tha, sa dëgjoj për fëmijë, tha, si jam e martuar, kur s'kam mendu me qenë e pamoralqme. E të vjen keq sot kur shikon që femrat se vlerësojnë diturin. Zotin a falë, dëgjojmë që në përshkolla sa mësojnë femrat, a ishë mësojnë meshkujt, pas mësojnë fare. Ska qenë në jërë tradit kjo. Pak të nga qenë që shkëlqeshin femrët dhe meshkut kishin probleme në marrin e diturisë dhe tarsimin në shkollë. Sot janë bërë i soj. Kepër i tyre që shkëlqenë, Zoti i shtoft ato. Po ideja është vlerësimi. Morali sot ka rënë shumë shoqërinë tonë. Do të marrim shembull nga këto femrat të jashtëzakonshme. Tha, unë nuk mundem të kem fëmijë, se unë s'jam e martuar. I tha Xhebrail Emini, pas a i sjaroj që kjo është dëshirat madhit Zot, s'ka nevoj për bashkëshort. I thot, diçka e bëhu dhe e bëhet në qast. Arriti famë të madhe. Kanet min elkani ti, thot Kurani, ishte adhuruse e madhe, ishte e devotshme e madhe, ju përkushtu Zotit me mendje, me shpirt, me zemër, me qenjen e saj. E lartësoj Zotin kufit jashtë zakonshëm, deri çfarë? Kulle ma dekhla aleja Zekeria al-Mihrabe wa gjedrinde harriska. Ke ky kulti ku ishte, kishte i dhomë që fale i veç. Sa herë Zekeria ishte profeti i madhi Zotit që përkujdesej për të merë të ushqim për t'i quë, çfarë ndodhë? Sa e ngreti Zoti këtë femër të madhe? Sa herë shkonte për t'i dhënë ushqim, gjente ushqimin e kishte në tavolinën e saj të mbushur me ushqim nga gjitha stinët. Mund t'ishte dimër, ishin dhe ushqimet e verës, edhe të pranverës, edhe të vjeshtës. I herë, dy herë, tre herë, i ngelte ushqimin dorë sa e s'kishte nevojë. Nga që po u falte, largohi Zekeria, profeti i Zotit. Dhe i ditë e priti derisa ajo mbaroi. Qalet anna laki hadha, o Merjeme i tha, ç'është ky ushqim që unë e shikoj që s'po ta sjellun? Ajo e pa një femër që mund të lidhet me të madhërishmin, me të plot fuqishmin, me të gjithë pushtetshmin, që e don atë shumë pa mas, që ka respekt madh për Zotin e gjithësisë, që shpreson tek ai çdo çast.
besimtare e denjë e Zotit madhërishëm. I tha, u e min indillah. Pra i tha me qudi, po qudit është i ajo është për Zotit madh. Inna Allah e jërë zuku me jesha u bi gajri hisab. Nuk e din tha që Zotit gjithësisa dhe që dëshiron e furnizon pa mas. Mos u trembë. Lu Zot në madh na furnizoj neve në këtë botë dhe në botën tjetër pa mas, me gjithat mirat që i posedon, sundusi i madh i gjithësisë. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighayri hisab. Zoti i madh e furnizon pa mas atë që don. Për të mos u mërzis, ai ka në dorë. Mundohu vetëm ti jesh rrugën e tij drejt. Sa bën i gjinaf, kërkon shpejt falje dhe mbas gjinafit bën veprat mira, se veprat e mira i fshin veprat e këqija. Pastaj bën sa të kesh mundësi veprat mira do të lartësoj i madhi Zot këtë botë dhe në botën tjetër. Profeti i Zotit Zekeria kur pa këtë mrekulli thot direkt ai jetë tjetër, hunali ke da Zekeria Rabbe. Rabbi hebli min ladunke dhurrijetën tajjibe. Ishte i vjetër në mosh, kur pagët mrekulli, tha o Zot i madh që ti ke fuqi për çdo gjë, më jep një fëmijë qofdhën në këtë mosh. Dhe i dha Jahjan, profetin e madh, djalin e ti. Pra parë në këto dimensione, ajo që nxjerrim nga kjo është që i femër ka mundësi të arrijë lartësitë mëdha. Si Meryemja e sinqert. Të vjen keq sot për femrat që nuk e vlerësojnë. Mund të ketë dhe femra muslimane që nuk e kuptojnë lartësimin që mund të arrijë femër kur ecën me Kur'anin famlart dhe ecën rrugën e profetit ton të dashur alayhi salatu wassalam.